Për gjatë vitit të shkuar, familjet në Shqipëri kanë ulur shpenzimet për ushqim dhe pije jo alkolike. Edhe pse çmimet kanë pësuar rritje dhe më të lartë, duke se është zgjedhur të blihet më pak, si pas një stat me një rënje për 1.6%. Shpenzimet për ushqimet zën 39% të të ardhurave, ose me 35.000 lek në muaj. Nga ana tjetër, Instat raporton se ka një shtrejtim të transportit e si pasoj dhe të shpenzimeve për të me 15%. Edhe shirat dhe energjia elektrike ka një rritje me 9.8%. Por ndryshen nga më parë, edhe shpenzimet për hotele dhe restorante u rritën me 5.5%. Sa i përket faturës mesatare mujore për një familje, në Shqipëri shkon në 88.000 lek, me një rritje prej 4.5%, ndërsa Tirana mbetet më e shtrejta ku 3 deri në 4 persona shpenzojnë në 104.000 lek në muaj. Qarku i Dibrës është qarku me nivelin më të ulët të shpenzimeve mesatare mujore për konsum me 72.000 lek, dhe ai i Kuksit me 73.000 lek në muaj.